Shkodra këtë sezon turistik është gati të mikpres turistët e shumët. Për të gjitha apasionuarit pas historisë dhe legendave, në hyrje të krye qëndrës Severiut, qëndronë i rënd Kalaja Rozafa. Turistët që kanë trokitur në dyert e rëndat të Kalas nuk janë të pakt. Grupet e para turistike nga Ballkani, por dhe Rusia, Ukraina, Italia e shtetet të tjera, kanë bërritur në Shkodër. Nuk është hera e parë që vi në Shkodër, por është hera e parë që vizitoj Kalan. Është një ndërthurje fantastike mes perandorisë romake, perandorisë bizantine dhe periudhën ilirike. Është impresionuese. Është një nga kështjellat më të mira në Ballkan. Unë vi nga Rumania dhe kam shoqëruar disa grupe turistësh dhe shpresoj që të sjellë edhe më shumë në të ardhmen. Quhem Francesca dhe jam nga Italia, zona e Toskanës. Është hera e parë që vi në Shqipëri në Shkodër. Vajza ime ka punuar këtu. Më duket bukur, shumë bukur, ma gjepse do të thoja. Nga do që kthen kokën, gjen të shkuarën dhe imaginoj periudhat e historisë kaluar. Është shumë bukur. Por çfarë ofron për vizitorët muzeu në Kalan Rozafa? Pjesa e rëndësishme është restauruar në vitet 80, në fund të viteve 80, dhe me objektet e gjetuna u kthy në muze. Objektet e ekspozuara këto i përkasin kryesisht Kalas Shkodrës, edhe territorit përrethsoj ku ishte qyteti antik. Janë objekte që nisin nga epoka e bronzit dhe vazhdojnë në mënyrë kronologjike deri në vitin 1914, që është objekti më i vonshëm i këtij muzeu. Gjatë vitit 2021, më shumë se 15.000 turistë kanë vizituar Kalan Rozafa, një shifër pozitive, krahasuar me periudhën e pandemisë. Drejt përmirësimit duket frekuentimi edhe në muzet e tjera në Shkodër. Muzeu si historik Shkodër i përbër nga muzeu ku ndollemi, pra Banesa Osokuka, ku janë gjithë fondet muzeale, muzeu i kështjelës dhe vendi i dëshmise i kujtesis. Hapja e sezonit normalisht është muaj i maj, pra tani ndodhemi në muajin qershor që duhet jemi në sezon turistik të plotë. Dihet se këtë vit është një vit eksperimental, pra për të provuar. Shtëpia muzeje Osokukës dhe muzeu i dëshmisë dhe kujtesës ofrojnë mjaft objekti interesante dhe tërheqëse për turistët, të cilët tashmë pas lehtësimit të masave të COVID-19 kanë nisur të shtohen në numër. Drejtuesja e muzeut shprehet se duhet të ketë bashkëpunim më të mirë për të promovuar këto pika turistike. Kemi bashkëpunim të vazhdueshëm, pra edhe me përsa i përket lidhjeve me agjencitë turistike, vendase dhe të huaja. Ne si staf jemi i gatshëm, pra jemi gjithkohën në punë për të promovuar të tre muzeje cilët drejtojmë, të cilët ndjekim vazhdimisht. Shpresojmë që bashkëpunimi institucionit të jetë akoma më i mirë.